Basha përmendi burgun e Rogozhinës, ai ka pas një koleg të vetin të partisë tij i cili ka pas kriju kështu ne të dënuarit VIP nxirrte tek lokali i burgut me shishe ujiçki para edhe me SHKB në shërbim, sepse SHKB i runde që të mos i kapte kush tjetër dhe e kishte i VIP-i pinte kafe me shokët e vet, me të bandës, bëshin pazare aty, domethënë ka qenë kriju edhe kjo skemë aty. Sigurisht se kjo është vërtet akuzë shumë e rëndë.